Rob shtëpie kam e ta ditë dhe unë për nërë po e futet e Big Brother, se e ka ëndër djali. E fut Ergeci, jo. Ka Po me lidhje një kusht të Ergesi ke për ta fut. Po e fute këtë Big Brother, do më japësh mua kaposhin e këtit. Po ka poshi se merr do ti, po lere ka poshi. Ky është E, po kushti. qa lojë është me 5-7 herë, na tërgo pak o kozak. O Fabio, me 5-7 atë është shumë vlla, me këto, me shalqia, me rrush. Ja e di Klevisi, tregon Klevisi. Po le, mor burr. Ku luhet kjo lojë? Ti. Po Është lojë e Keshmani ka bukur. gjithë o kovlla që më ka mbushur ky kozaku për sy të ballit o çuna. Po le be zoti Çela, qa ke o burr? Shpi kot o vlla vinë e kalamashit na komentojnë aty te live Po le burr se ka me plasi Me familje, me kështu. Le i kalamajt. Po Klevis kot me të pyet robta. Robta i ke kap në herë 5-7 një tatë. Po ty qa O duhet? Brooklyn, Kevin. Do me e ditë ku i ka kap, do me ik me lujt edhe kozaku. I kam kapu në edër 100 euro. Shumë herë kam kap 5-7 atë. Po ti Keshmani, i ke kap në herë? Po ti Fabio, a A ke i los ka në herë? prej ditë, ma ishe të lujt i ditë, që ishte S'kam vi lujt postume, pesë që ka? Kush është ajo, A, ajo ka me loja katër. me rrushëre? Me 7 atë valla, po. Kam lujt kur 5-7 o këtë. Klevis është S'kam i fituar me libra atë. Hajde në Las Vegas, thot Ergeci. Po Klevis, pa atëherë te filmi, që po xhiroj filmin, çfarë lojë po lose, kot për kuriozitet. Qa tipi që është. Ky do ka burres valla, se kur është tap. Po jo, po të pyes çfarë lojë lose te filmi, kot për kuriozitet. I edhe xhirimin e filmit e bone të kompjuter do Klevis. Xhiromi filmin duke losur bixhoz, kupton? Kupton çfarë roli të dham ti o budalla me të futur. Rol Në Kastile? Ja ka dhënë Kastile pur atë roli. O Klevis, pyte Kozaku kur do bëj kongën e funit, tren. Imagjinoje këta të plazës ti duhet t'i japin 20.000 Po nga euro. fundi kozaku ta bi kur të qihen 10 vlla. Po Fabio, po ky e ka bezdit lozi me një kompjuter. Bëri kozaku koncert në Itali vlla, 300 veta ishin kalamaj. Atjon, o Fabio. Ha. E ka bezdit lozi me një Edhe djali. ato i futi pa bilet djali. Pyte Kozakun thuj kur ka knu atje në Kosovë, ta i fshati. Thuj. Po vlla, pyete këtë kur t'i dha 5 burrat thuaj. Lëre ti i dha. Do t'i Pyete kur t'i dha burrat. Mu, Ore djali. qa Ka, ka burrash? kap qa miliona atje. Në... Bëri videoklipin në 7000 euro atëherë, kapi burrat, 5 burrat me 50. Okej. Pse ja kanë vënë foton te Marina Bay, thot. Thot ky Pablo. O Klevis, për kok familjes është duke komentu Pablo, për kok familjes po thonë që ta kanë vënë fotot te Marina Bay që nuk lejohesh me hyrë. Pse? Igor i ti betohesh kot apo. Për kok familjes o po të betojnë për Po kok çunit. ike rrot kari, ike kar. Ore komentovi ore. Ore qa ka kap jackpotin që e kanë vënë fotin dhe si I ka fillon. I kanë vënë foton që është i palejueshme, vlla. Ka vajtur familja më duket. Po ka vajtur Po familja i ku ka se thënë kuptoj mos e si e të be familjen kot pa lidhje ky. Po për kok familjes komentovi Pablo. Ore. Ore, po ky nuk është minorent, ore, me vajt familja. I ka të... Jo, jo, ankohen, vlla, ankohen. Ore gënjen ky, ore Po gënjen takohen ky. ditë Dëgjon këtë ti ore Fabio. Allah? Po Fabio dëgjon këtë ti kozaku mustaqe miu në vlla. Jo, jo, ka vënë foton për mirë, thotë. ore, Ta ka Ore, vënë. po që ore, kozak. Me qenë natë mo... Seriozisht e ke ti Fabio. Dëgjon këtë Mirë, atë kozak mirë. mustaqe miu. Ja kanë vënë për hudër. Ja kanë vënë foton për influencer. Qa shejtani është ky kozaku. O Ky këtë Pablo, muhabet ishte ka na betohet vënë. kot vlla, se mos është herë pa që betohet ky. Ky është betuar me miliarda herë kot pa lidhje. Ja ka ba gropën vetës kozaku. O vlla, mos shko me te Marina, ndro kazino, shko te Tajvani. Qi pra. A është hapa ja e reja të liqenit. Shaba, jo, jo. Ti e budallare, këtë vishë të plasi kaj, me lekë dhe tu e luës. Sa budallare. E ka marrë edhe edhe pjetën për pick up. Edri ka lënë lesht me ata kompjutra. Kush nuk ka lënë o e dramon, o vlla. Alo, Klevis, se do ikim të Ergeci, morim viza, do ikim Vegas, o Për zemra, do Ergeci, hapim- për zotin, du ta marrësh je këta allakas Do për në më- ka E, sekundë. o zoti Çela. O va, po ky do të lozi o Ero, dy, ky do të lozi kazino private, pa blok, me los priver. Mos ta filmojnë, lozi qet, pa blok, kupton? Nuk e filmo kush nga atje, valla. Si e filmuan atje va, aty ja ja shkatruan karrierën. Që ta Atje, atje bëjnë mikpritje. O Fabio, atje bëjnë mikpritje, në Vegas bëjnë mikpritje. Jo Atje- këtej. O vlla, unë ikin kazino lozi live, kurse Klevis Atje Çela sa ruan të ka. dali viza do shkoj. O Klevis Çela Atje, po. atje pse O vlla, atje, jam shumë atje është competition, si janë të në O kazino. Klevis, mos fol Edhe fjalë gjithë pista marrin me të mira, ofenduese, kupton? se do kesh pasoja. Më ka marrë një ditë një gango në telefon edhe më ka thënë për tyja që nuk është se je tip që konsumon mall, po ke pirë një herë mall me një tavolinë që di unë. E vërtet? Shpiki, shpiki prap djali, shko, shko, shko. E vërtet? Ue, e, sot Ergeci do ikim krim high limitit, o Klevis. Ta tipi që si si vjen tup sa i paci për Me limit pa... Me një tavolinë është përfolur që ti ke pirë mall me ca kapo banda vlla. Kam pi... Wo, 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 sa tipi është kjo kozaku. O komandant, o... Po pse e gënjen, o, larro? Kështu thuhet vlla, nuk e di. O, kozak, larro, pse gënjen? atë? Dhe thonë që ke pirë shumë bidon. O Fabio, mund të ketë pirë mbi 50 gram bidon brenda 3 ditëve Ka djalë. thuar. Po po. 50 gram në 3 euro. gram. E kishte free. Po bicikletën ku jam. Nuk ishte kusur pagu. Si erdhi Klevisi 1014 veta live, o shumë. 2000, 3000 veta ma çove live-in Klevis. Kupton vlla Ka qa. gjinome i ka, ka gjinome i ka 5-7 atë. Ore, unë se kuptoj, o, vlla, ti në afër nuk je kështu, ore, kozak. Pse këtu në live bën gjithmonë kështu ti? Vlla, po shaka, por është thjesht show. Në afër është i urtë. Klevis. Është thjesht Te shpi marketing. këtu në live e koto. Është thjesht Do të rritë marketing. audiencën këtë. E ka pagu Marina Bay mi bo marketing. O vlla, më ka pagu Marina Bay me bërë reklam me ty, o vlla, se kupton. Edhe ky i ka thënë me i kush, dhe përmeni Klevisin gjithmonë. Do qir motra ti Milani sot. Ka jo Las Vegasin aty. O Fabio, Me avion Do është një qirë- 3 orë. do qir motra ti Milani sot o vlla, 03. Sa ta marr vizën do shkoj o Fabio, do ta hapi live-in aty nga Las Vegas. E ja, i vetmi vend në A di Amerikë. kush ta bën Nuk e vizën? bëni ty, kërkon, kesh. nuk e bëni. Ha, Po kesh. A di kush ta bën vizën? Po ti mo e 100% Noizi. del. Kur të vi Noizi, të vi Noizi në i koncert në i gjatë, fusin edhe ty. Po ti keshmani tani për E të kam shaka, futur, e vlla. Noizi është duke bërë Ti gjithë të këto prep mo filma. bro. Po, E kam Eder, fut fali prap, minut, po, lutem. O Keshmani, Noizi është gjithë tu është tu bërë gjithë këto filma. Pse se merrni dhe Klevisin për aktor vlla? Nuk ka skena kazinot. Nuk ka skena kazino. Unë jam keq më bë. O vlla, shkovi Noizi jo, se ka shku Noizi me i turnament. Pse se morë djali? Po rob, te këna bëj turnament. Isha Ishte të Se po. morë djali? Ishte e bukur. a. Ha? Ishte edhe MC Kresha. Kupton ti Klevis Shela duke lozur Texas me Noizin çfarë mund Ishte të bëj? Maria ajo goca si Po, po, e kam pa, Maria Prifti. E kam O vlla, pa, pse s'morët Klevis Shelën të loste bixhoz vlla? Se po flet kozaku, shefi i midhjes dhe i peshkut. O vlla, të merrte Noizi po themi për aktor. Turnament. La turnament. Se gjyli të punë. Flet kozaku, sa që miu. E di që ata njëri o Klevis, me romshi. Merreni si aktor dhe rripeni me shpulla. O nasir. E ka rrahur ai drinoni me shpulla, o vlla. Të shkosh aktore të rrajnë, Klevis Shela nga mbarë, vlla. Po mirë Jo, se jo. ka qenë. Mos pranoja, vlla, të shkoj aktore dhe të më rrinin me shpulla, po jo, vlla, që po thua. Po le e më intrigant se do e Me rëp shpije komentoj njoni. O e, dera komentoj ajo. rëp. Tamam, ta. Komentoj, komentoj. Ore, pse provokon kozak? Disha e lexu. O kozak, pse provokon o vlla? O vlla, pse si thua Ederi ti? Ederi thaj Klevis pa. mua i Ore, vetmi me ty e që kam me ka- ty, o vlla. Ore Ederi, e ke me mua po e tha Ta ke Ederi. kozak, ty të kam but karin gojë dhe të ka parë një Shqipëri e tërë. e Ore s'ka të gjë. Ederi, Ederi. Ta na çan karin kozak. Po shpulla që Ore, Ederi. Sa fut karin gojë, o kozak, ka parë një Shqipëri. o vlla. La. La, Më çan kanë provokon, shkulluar. më çan kalë, Ore, mua. mua okej, ma kanë bërë shumë mirë dhe ma kanë bërë Po. gangsteras, ma kanë bërë Po, legend. kanë fut karin gojë, Kurse kam ti ke shkuar me vedije tënde dhe je rrahur me shpulla me vedije. Kurse unë kam qenë pa vedije. Ndryshoj unë me ty. Unë jam Nuk e qenë pa vedije. Kurse ti ke Pa vajtur je rrahur dhe me shpullosur me vedije. vedije. A O, kupton? Klevis. Unë jam Ma shpullos. karin tani këtu të Ore, gjata na unë shti. ore, ngjoj sekond, jam Unë shpullos gje. dhe unë, po pa vedije. Ti je shpullos me vedije. O Klevis, mos bje intrige këti, Provokon ti mua dhe do mash karin ti mua tani. Drilon Hoxha të ka rrah në shpulla në filmë. Se të që të i rëshkit goja, kësa. Po, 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 qa është kjo? Ajo është thjesht një video për qef vlla. Kaq, Po pra, nuk është mi se- hajde ti fus edhe unë një 3-4 shpulla për qef, hajde. Kur të fillosh filmin, ti, kur të Kur bësh të filmin. filmin, unë hajde ti jap dhe unë një ca shpulla të forta. Po ku ke dy si të më të japësh mua shpulla, unë të A ra ti me dha shpulla Drilon direkt me Hoxha. dacka të ra kështu. La, Po ti kështu la. piç ke vlla. Kështu jeti Drilon- se nuk është se e ke bërë herë të parë. ti. Ore Drilon Hoxha të ka shpullos, të ka shpullos Ti Drilon me Hoxha. shokët që ha buk, ti bën si i mirë edhe i ul, i del këtu i ul në për live. Edhe kur të rrajnë pasaj të qinë bythe në Ore, pit, po, ore mi po si leqa. dy të qirë, si Ore, kurë. nxë, ore nxë sekond. O, po Tani sa, tërbohu. ku sa që miu? Tani do të them vetëm një gjë edhe tërbohu. S'ke autoritet ju Allah. Ore, një sekond, nuk të kam fajin që ke lënë lekët. Ku i ke çuar lekët e TikTokut? 600.000 euro që Mua ke ma marrë. karin se ti si mua Ku i si, ke unë çuar? vërtet allergji jam Ku i pa ke bukë çuar jam. lekët? Ku i ke Si çuar? motrën, fle dhe pa buk. Jo, Po jo, pra, nuk je dalë allergjiti se je me nivel Po ti 33. kari njerëzit, kozak. Nuk je Ue, allergjiti loko. se je me nivel 33. Ku i ke çuar 600.000 euro TikTokut që i ke marrë te Marina Bay? O logo, o kusho. Gup Marina, Bup Bay, Marina Bay, Marina Po Bay. ne jam intrigant me ty të dashi gratë. Po çmen, ha, kalojnë paranoja. O logo, thank you. o, bro. Na Ka kënaqe. katër tani, për të kështu edhe një. Ne, o, a do I Klevis, fes. po ne, burr, o Klevis, a do zemër. Fute Klevisin, fute, hajde o Klevis. Hajde Aro Klevis, hajde. Klevis, o burr, aro burr. O mos e Klevis ka ngacmo, ditëlinjën sot, falje sot, Ah. falje është. Ara se ka ditëlinjën falja sot, o Klevis. Një të, Edhe ata qenë fusim do pak këtë kozi. timin o Fabio rët. Edhe i qinë do kozi. Se ky timi ja, ja gjet telat. O timi ditit, Timin e komento pak. ditit. Ka hallin me futimin e ditit shërë shkë. Timi ditit ja gjen atë plus minusin. rët. Lena, burr, lena se... O timo, hajde e komento o timo. O e loko, faleminderit o kush. Nuk vjen maj Biçosgji, or jo, është Biçosgji e ka lënë, o, o Fabio, po mirë më vllai. Gjenja 600.000 euro. 600.000 euro TikToku, se kështu vjen ai. Po ti them këto gjëra vjen direkt live ai që t'japi argumenta. Ku i ka çuar o Fabio 600.000 euro që ka marrë? Çka ka bërë? Okej, ka Mos i marrë ka 3 milion pritur euro, i tani, kam vllai, qirë çka motrën, ke, i kam çka prishur të gjitha. Unë i kam marrë 3 milion, ja kam qirë motrën edhe 6, po të mi japin edhe 6 do t'ja ushqim motrën. Gjenja rond me thika në dhomë. Ku do ta marr më të mira ja. Ja erdhi timi, erdhi timi. Po të timi, ku i ke çu, ku i ke çu lek ti timi? Ti timi, timi s'ka marrë gjë i shkreti. bro. Timi s'ka marrë gjë. Ku janë lekët e timo? Nuk e shman. O Fabio, Jo, a, tim. Fabio. Po vlla, qa bën? Silvi thot ka qi pidh o kozak. O Fabio, më vdekshin rëpt, informacioni saktë edhe monopatin e ka lënë peng. Më vdekshin rëpt. Info Qa sigur. është ajo? Monopat. vlla. Qa është ajo? Ai bicikletën e vogël me rrota të Nga do vogla. bicikletat e vogla. Qa është shejtani? Qa i drejton ti. Ore, shkojmë te Marina Bay, o Fabio, më shikojnë ata bodyguardat ata atje. Edhe i shikojnë ata po qeshin, sa më pan mu të qesh të bo. E thash, më më qa bët. Je i madh, e kupta që na përmend, na bë shaka kështu. Edhe Ai i ke largu klientat. Jo, Ai i ke ke te largu shtëpia. klientat. I i te dhoma tu pi o Fabio tu bë. E karin pi dhe eder. Tu në aty dalt nesmen, më tha mua i ka ardhë Klevisi. I thash unë me qa erdhi? Erdhi me i monopat, tha po shikonte këthe ande, tha po nuk shikonte ty. Po, I thash unë, a vjen me rob shtëpie, e pyeta bodyguardin për kok familjes. I thash, O, loko. a vjen Klevis Çela këtu? Më tha mu, o vlla, kur vjen? Tha, vjen rrallë, po kur vjen, tha, vjen mbrapa orës 3 që s'ka njerëz, tha, është bosh. Po shumë qa thuar. Tani ndihmër, tha, në orën 2, 3, tha, nuk ka njëri, xhamxhim njeriu, tha. A kupton, është bosh kazinoja. Se dimër, burr, kush të shkojmë Vlorë? Po pra, Edhe se kanë tha i- lanë tje gjatë ditë, s'kanë lanë tje gjatë ditë, se do me kap jackpotin darkë. Qa intrigant, jo është ky kozaku, më me josh. Po, Fute, fute pak o ti Keshmani. ro. Nuk e, nuk është, rëp, ka Po Fabio, amane se vesh me ty vjen, po këtu është duke dëgjuar ai jo. që t'ja shë. Hajde, Po Klevis. Po seriozisht e ke ti që se ke këtu atë, ta dhe shi. Po e bane me myll live-in, ore, shejtan, se ka qenë live. E bane me myll live-in. E bëna me mbyll live bre. I kanë shku di komentu 5 stada, 5 stada, të rëpunë fare. Edhe e din ai, sa herë i komentoj për shtata Kozaku të fol për të. Ai pa ti ti djeg shumë më Fabio, se mos na rrute karin, dhe i thoshim 2-3 herë. Pa është budalla, burë. Ai vete e provokon valla, që të rrim në atje. A ti ja ka ja keni gjetë pikat e dobta sa i përmeni 5 stada të O vlla, thuaj Napoli, thuaj do iki deri në Napoli se do iki takoj shok në qytet. Mos përmend valla, thuaj do iki deri në Napoli se do takoj robin tim. Qa tipi je, më me josh. Thuaj vetëm për Napolin, do iki në Napoli takoj rob. Ky Pablo i ka gjysmë të fajë, se ky Pablo ja kujtoj, ma intrigant që ky Pablo nuk ka intrigant. Edhe ky Pablo është i poshtër vërtet. Edhe ky Pablo e ka fiksim vlla, sa herë e sheh vlla. Ky është intrigant lushti. Migrano dhe mu keq fare ai Pablo, ro, vetëm komenton. Po, qa intriganti që Rënë një, rënë një Klevisin ka shkon. Ta mam rrë një klevisin. Ore, e di që më tha i dit Pablo, hape lojen, tha rëp me atë, po miku ai. Hape se rëp të shtëpisë, tha, por gjujnë 200.000 veta, tha kam me ta marrë lojen. Po, e kuptovi ai dhe eri, u bë xhelos se të fitoja unë lek. Edhe iku. ore. Par tipi je më këza. E, Jo, marre ka. Klevis, jo Klevis, ha do zemër, o shpirti vllajt, ha dhe mos Hajde u se të merr me kërkon këtë. Fabio, vlla. Hajde se s'themi gjë për zotin, më rëp shtëpi. Hajde hajde. më Loku burr. i mirë, loku. A e se ka Po, të po. tinjen Kozaku sot. Atë kena datlindjen e burr, sot që kena datlindjen. Hajde se e ka të tinjen, Ta marr direkt. e. Habi shishe verë, hajde o Klevis, hajde që të Hajde Klevis, hajde. Unë e fus para në. Hajde Klevis. Mira do vim për ty. Kërkon Ara, timi Klevis. ditën, Klevis. Hajde mos bje pre e këtyre. Nuk ja, nuk janë ba byllat ballafaqohet ai burr. Edhe do me hym Big Brother. Klevisi është, Klevisi është danoc, djalë është. Kam çoj foton. Nga Lezha vlla. Si ja kanë qenë i fotot Klevisit tani. O Pablo, bëje share Klevisit, bëje. Këtu është la Klevis, po nuk O vjen. Klevis, shikoj këtë foto, të përshëndes. Leja më burr. Shikoj e. Napoli. Napoli Klevis. Qa shkërdhate që je? Napoli. Bë. Pa pagu 3 milion lekë ai miku për atë tark. Kush ta çoj Pablo? Ma çoj shok me romshi. Hajde o Klevis, hajde Ka e gjeti e bu Napoli. O, më qyra. vdek. Po, që intrigante është ka, më më. O Eder, dukesh ma çoj Doni rëp. Don Torba. Doni ka Audi, mos e ka bë Doni atë tark. Rëp ta ke bë ti o Don atar. Po, a ke bluzën e Napolit veshu, këzak? Se kam të ke shtëpia, kam të shtëpia tjetër. Do ta kisha veshur. E, o kësa, që ka kanë ndodhë me Napoli? Ka, ka lënë me diskëdina Napoli, ka lënë Napoli. Po për herë e ndjek Napolin, e X. Këte, Për shembull, le këtë javë, për shembull, e ve këtë javë Napolin X. E ndjek javës tjetër i ve 200x. E ndjek prap, i ve 400x. E ndjek prap 800x. Derisa fundoset edhe fillon e shan nëpër S'del asnjë X aty ku e lënë. S'del asnjë X edhe E, vetëm këta lotët nuk luajnë kështu me mi ndjek. Lesh le me rëp shtëpi, po i ndoqe. Ma O mirë vlla, luaj me Klevisi Amerikë. ka faqe llotosh në telefon. E di unë. Ja ka dhënë një çun Vlorë aty. Jo, më ka marrë informacion që ka kështu kompjuter du në telefon. Los to shtatat, i ka fiksim, shtatat librat, asnjë lojë tjetër. Qa intrigant tash jeni të dy mo me rënë shpi. Bo, bo, o ti po ti hyne për mbështetje karakteri, ha, Jo, qa i keq keq. man, rob, unë unë jam abit. Aman o Fabio fute era tek Levisi në burr. Rëp që ja qova për nuk vje. O Klevis, hajde, o biçozxhi, hajde. Hajde, o Klevis. Hajde o burr, hajde më plasi trapi që a thojnë mileti, hajde se ne du gjithë. Ja ka frikë timin e ditit ai, nuk sa është po pa Kush e timin ka e ditit. frikë, Ma se rëp ka shtëpia ka të merr. Veç me këtë syla. Rrësë se ka frikë. Hajde, o Po me Klevis. rëp shtëpia ka frikë. Po thyt vipra nëse se ka frikë. Hajde se ka të gjigjën Kozaku. Në qoftë se ka, po Fabio, në qoftë se ai është burr, thujt vit hyj live. Po s'është burr ai, është frikacak. Ka fe lajmin. O Pablo. O, si sa burri Pablo. Foton e Napolit, më vdek familja. O të profili. O Pablo, je djali më i keq po e ndrove këtë foto. Rob të shtëpisë. Shejtani është ky Pablo. Napoli, Shikoj, bra. shikoj. Ma fshatar, ma fshatar i lushnjes, ma i O keq keq man. nuk ka. O keq man. E, tim. A ke pagu në herë në i femër, o vlla, 2500 euro, vlla, mrena të përgjithsore. Që me i bo? 1500 euro. Po, E ka, e ka paguar Klevis Çela vllai. Me rob shtëpisë. Levisi e ka pagu. Jo, ka rëp të informacioni shtëpis sa. kur para E di dhe unë këtë o Timo, e di dhe unë këtë info, info. Po mos ja Kush e thyemi tha, asaj e gocës o Timo se njifet ajo goca dhe i bëu dëm. Jo, rob, se gjinof, o kazak, par zotin. Po s'ja vlen o burr. Klevis Çela 2500 euro për të qirë një brim pjellin. E mirë, e mirë pas ka kenë me 2500 E mirë, e mirë, e mirë. Jo, ma se ja që Ti a motës ka paguajtur 2500 euro, i ka paguajtur. I ka pagujt ai, i ka pagujt i ka qirë. Është, o Fabio, është kavalera i me femra atër. Qa tipa, qa tipa që janë më hedër, ku janë ti. Ti si është ajo? Un un vlla deri o motrën deri te 500 gjatë marr. O vlla, unë po 2500 them ai s'ka qi shans. motrën, ka për detyrë Fabio të marri lek me fajte 500 që i 10 që dhe nuk i llogarit. Bravo, deri aty te 500 gjë, të pa vllai më tutje. Unë po them Klevis Çela. O Klevis, hajde futu live këtu dhe në qoftë se je burr pranoje që nuk është e vërtet. Kjo që them unë edhe Timi. Hajde. 2500 I euro. kom, ne, i komen, ko- kompletoj gocës su i shpin komplet, o vlla, me sobe, me Po lavatrice. kuj ka çu lekën me më Fabio ka marrë 600.000 Me euro. ndrim pllakash banjës, o vllaj. Me gjakuzi, e boni gocën me gjakuzi, o vlla, thjesht shëniti i nodh. Kush është kjo më vlla? Nuk e themi do them. Ka kavalier çan nga zoti Çela? Po se thuj, o kazak. Jo, jo, Për zotin, po se thuj, rob, se më gjela atë. Jo, jo, se them. E them unë edhe s'ma thuni mua çuna. O Fabio, unë po të them ai është lemeri o vlla. Pa e, këtu e kemi më vdek familja tu pa, është tu hëngër vetën me dham atje në shtëpi. Tu është tu Klevis vllai deri O, te tim, 500. jo, jo, o- Po te 2500. Jo, jo, o Lali, ri e qetë se nuk thotë, më shkujti në WhatsApp, o kozaka. Ri e qetë, o Lali, se s'përmenim emër, jo. Ri e qetë. O Klevis, hajde më live jerë, më, pse s'ta ma bytha të gjithë, ballafaqohesh me ne. O Klevis, shko hajde ta kapi ti mojmë lekët prapë. Thot, thot e loko, ku, kush është kjo t'ja morim ne 2500 erëshit? Klevis Shela dha nuk ka lënë bixhoz dhe nuk ka lënë gara me qenë pa lënë lesh të karit. E nasa, Gara me asë, kur, qenë është e fortë. Gara me qenë është i fiksuar shumë. Kishte lënë njëri 22.000 euro. Vetëm gara me qenë. Ja pa të mbyllur qenin nga bazë Fabio si janë nxorën njëri ja qinë motrën qenin. Ju televizor, ju E di si do jetë bërë ai tani o Fabio, nuk e ke ide. Vetëm unë e di se si mund të jetë bërë ai. Ashtu o ke shikoj pak. Po, për këtu është. E kam pasha ka që është. Hajde o aty. Klevis, hajde qipsha motrën. Hajde live o pis, hajde. Njësh, dysh, e dysh, njësh, para, mrapa. Jo, Ja, kishe jam çu live-in, po s'na pranon. Po pse se pranon? Me rob spi hajde se për kokë familjes po erdhe s'kena me të gacmu. Dhe o kozak se ka hallet e veta tjetër, o vllai, problema se ka. Po më po, po, po lose bixhoz, halle do kesh o vllai. Po lu nga halli tjetri, po ai s'ka pas pi O cigare. Kozak, e ke po pa, imagjino pa, me pa kon me cigare. te më të nxe. U el parubi. Po me E, kon me mirë e te. ka timi me rëp shtëpi, ai dikur nuk u nxefte burr. Spite cigare, spite alkool, tani ka fillu alkoolin e cigaren, llogarite pak. Diçka E, nuk po po, shkon. po me qenë zoti Klevis Çela me ty mu të nxe kështu me të ra grush me të thy dhëmbën Po kështu. s'ka zemra ai më burr, është Po si frika gjuhë tak. do do Ashtu, kesh ashtu ju Nuk kam ka thënë unë. do të der të Ju fytyrë. Ka zemra ajo vlla, ai Fytyra është shumë Kozak. kot, unë TikTok po ngam ngam vlla. Po ta kapësh Jo, fillon më e po qan. s'arrit dot, jo Kozak, s'arrit Po dot është edhe i me shkurtër o burr, është shumë i shkurtër. Është i dashur Klevis, kështu live. Në është i shkurtër shumë o vlla. Qerri vogël o burr. Ikën truri po ti thua është qerri. O Timo, edhe pikën e dobët e ka edhe po ti thua është qerr, ikën truri. Qerr, po vlla, ja te e ka. Po ti thua ikën qerr. Çmenet e. Qa Po jeni ish ju po si dy, emër me more. thënë drejtë, o Kozak, me me pa me vëmendje. Qerr nuk ish ka po si emri emër. keq, ro, pse kanë emra çuna gangsterra emrin Qerri. Po, Jo, Po ti ky di është shkon. qerr, a kupton qerr, qerr paketash. O bo bo la 5-7, la 5-7. E kanë bo kështu foto la 5-7. O qa i kanë bërë aty, o vlla. Do t'ju fusin plot Klevisi kur ti shkoni te live i Klevisit. Pablo Sporit. Klevisi, o vlla, tani. Ne ma nuk Klevisin e atë më Po vlla, e burë. mëshën qati vetëm 5-7, e qa kanë bo? Gudi unë o bruti. O çuna, hajdeni të gjithë tu, vetëm Ne veni gjithë foto. komentu. O çuna, hajde më komentoni të gjithë ju dhe edhe veni foto profili të gjithë Napolin, o vlla. O Të el gjithë parubi foto ku je profili Pablo. Napolin. Ishte fiksu i Dido Fabio, ishte fiksu i kon Ah. ato shtatë, do vlla, ditë të uluste, çdo në 4 mjesit, do vlla. Se kush e Uluste? kishte rrejti hallgjora, ni. E ditë në 4 mjesit të uluste. E, ty ka rritë, e, du ulit për 5-7. Është lukra ajo Fabio për 5 Po kur tha kapa lek, tha kur njerë tha është pjesë e filmit. Njerë tha shkova atje nxorra këngët e videoklipit. Lek të videoklipit. Po qa lek videoklipi atje se rëpt atje dhe brekët i lerët. E ka nga përvoja djali, mos ja veni re. Po qa me kap atje më çuna, atje veç me kap karin, rëpt, atë e këtë kapë. Janë programu me Po 80 qa 20. thu, o Fabio, po loze bixhoz ke maru punën. Tre kompjutra i Shoki i Honi. Përveç, përveç Kam pokerit loz unë në bixhoz Tovolin, me rëp shtëpie sa jam lodhë. Ore, kemi lujt gjithë përveç pokerit në Tovolin dhe ti jesh lojtar i mirë që të kesh Edhe nerva me pokri ka dallavero, Fabio. Edhe pokeri o Fabio Ore, ka. Ka dallavere pokri. Po më të thash poker të pastër o vlla, se po e di unë që janë Pastaj me dallavere ka, s'do gjë me dallavere. Ore, e di o vlla, qa thash poker të pastër, o vlla, me lujt poker të pastër, po se lojat tjera janë 80 me 20 vlla, gjitha. Sim kazino, ku do të shkosh, në Europë, në botë. Nuk Ash ka aty ai Klevisi më kesho. Ë? Po si ta futën shpulla më Klevis, të kanë digjeneru fare. Ah, ku i ra Driloni. Ja futin shpulla të forta e. Qa i drigandi është kilush njari, shi që e fotë ka mu. E o Pablo, shumë foto fort kjo. Mos e ndro më këtë foto. Qa bëni Ku këtu je se jemi? Qatar? Klevis Çela është ai atje. Po, po, po. Po ta shoh një. Ba, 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 ba. Qa fshatari keqe. Ba, Po të Klevisin me shku në kazino veç për kujt tano kozak. U e Rëp të loku. shtëpisë. Po çaj shkon për natë, pa kujnë time A fare. është hapur ajo Marina Bay, që është ajo në Hap, hap, hap është vlla, akoma Jo, atje. Klevis tani për inati hapi live-in atje, qi motrën pirë. Po jo, los, los te priveja jo Fabio. Erdhi, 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 erdhi.